Kur ka mbetur edhe një muaj nga sezoni i provimeve kombëtare të arsimit bazë, nxënësit e klasave të nënta të shkollave nëntëvjeçare janë duke punuar në mënyrë sistematike, fal edhe ndihmës së mësuesve që të arrijnë rezultate të kënaqshme. Janë plot 3070 nxënës të klasave të nënta në qarkun e Durrësit, të cilët plot ankth po presin që në muajin qershor të zhvillojnë testin e parë të provimeve kombëtare të arsimit bazë, pikërisht atë të gjuhës së huaj. Më datën 11 qershor, nxënësit do të përballen me testin e gjuhës së huaj, i cili është menduar të ketë një nivel mesatar vështirësie. Nxënësit do të testohen për njohuritë e tyre në një nga katër gjuhët e huaja që kanë zhvilluar në shkollë dhe që janë gjuha angleze, gjermane, italiane dhe frënge. Për provimet kombëtare të arsimit bazë, përgatitjet kanë filluar që herët dhe nxënësit e klasave të nënta shprehen se testin e gjuhës së huaj ata e shohin si më pak të vështirin. Po, kemi filluar disa javë që vim në orën 7:30 tre herë në javë, bëjmë konsultime për gjuhë matematike dhe anglisht. Jemi edhe, do më thëmë, pak të stresuar edhe për mini maturën, sepse është para provimeve, po mendoj që ky anglishtes është me i thjesht pasi është bëtyshe dhe ndërsa i gjuhës dhe i matematikës dhe jetë pak më i vështirë për mendimin tim. Kemi gati një gjithë katë javë që kemi filluar në matematikë, gjuhë dhe anglisht që kemi dhe provimet të gjuhë. Pak në siklet, shikoj pak në gjuhë, në standardet e tjera të semjer dhe pak në matematikë, sepse me ndoj se në anglisht të dalë më mirë. Provimet kombëtare të arsimit bazë krahas gjuhës së huaj përfshin edhe testin e gjuhës shqipe dhe testin e matematikës. Për të orientuar nxënësit në lidhje me temat që duhet të përvetësojnë gjatë periudhës parapërgatitore, Ministria e Arsimit ka bërë publike edhe programet orientuese me fushat nga ku do të merren pyetjet e provimit për të gjitha testet.